Pak dit pas firmosjes së marrëveshjes midis Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjetikës me Bashkitë Përkatëse, ku ujësjellësat Kruj, Shijak, Durrës, Kavaj dhe Rogozhin do të jenë një shoqëri rajonale. Agjencia Rajonale e Ujësjellës Kanalizimeve, Agjencia Kombëtare e Ujësjellës Kanalizimeve dhe Mbetjeve të Ngurta nisi një aksion për sistemimin dhe verifikimin e konsumatorëve të mëdhenj të ujit të pishëm. Aksioni nisi në zonën turistike të Malit të Robit dhe Golem, me mbështetjen e ujësjellësave të Kavajës dhe Durrësit. Të pranishëm në këtë aksion ka qenë drejtori i përgjithshëm i AKUM Klevis Jahaj dhe drejtori i UKD Sparta Kovaçi. Qëllimi i aksionit ishte që të verifikohen të gjithë konsumatorët e zonës turistike, që nga ta që konsumojnë sasi të mëdha uji, si që janë hotelet dhe resorset, së bashku me vila dhe hyrjet e palateve. Për shkak të problematikave që lidhen me këtë zonë, si që janë niveli i ullët i faturimit dhe argëtimit, tre grupet e përbashkëta në teren kanë konstatuar një nga një të gjithë pronarët e hoteleve dhe resorteve për faturimin me maca në mënyrë të drejtë dhe pagesën e rregullt të faturave mujore. Aty ku nuk ka pasur maca të ujit, janë vendosur, ndërsa aty ku nuk ka pasur kontrata me shoqërinë e ujësjellës të Kavajës, janë lënë afate për lidhjen e kontratës. Ky aksion ka një rëndësi të veçantë pasi kryhet në një zonë ku zona turistike kërkon një sasi të madhe ujë, por nga ana tjetër, thatësira e të zgjatur dhe mungesa e rreshjeve kanë bërë që prurët e ujit të paksohen. Punonjësit e strukturave që morën pjesë në aksion i kanë ndërgjegjësuar banorët e zonës dhe pronarët e hoteleve që të bëjnë përpjekje për kursimin e ujit të pishëm dhe mos përdorin atë për larje apo vaditje. Gjithashtu, ata janë paralajmëruar se ndërhyrje e pa autorizuar në rrjetin e ujit të pishëm përbën vepër penale dhe në çdo rast që do të konstatohen, do të denoncohen pranë prokurorisë. Pas përfundimit të këtij aksioni, grupet e përbashkëta do të zhvendosen drejt Rogozhinës, plazhit të Spidhes, si dhe plazhet që administron Bashkia e Durrësit.